të nderuar shikuesi mirë kthyer në studio me pjesën e personalitetit edhe për ditën e sotme. Sot flasim për forumin rinor shqiptar dhe sot me mua e ftuar në studio është Enis Miftari, që është student i gazetarisë dhe njëkohësisht themeluesi i këtij forumi. Përshëndetje dhe mirëseardhët. Përshëndetje Ariana, faleminderit shumë për ftesën. Është të kënaqësi që kemi këtu, t'i promovojmë sukseset tuaja së bashku. Do flasim për forumin rinor shqiptar konkretisht. Cili është qëllimi dhe misioni? Atëherë, Forumi Rinor Shqiptar është realisht një organizat, një levizje shumë e madhe e të rinjve, cila do të ketë qasjen në Maqedoni, për ndoshta edhe më gjerë në Tarënë. Ka të ri cilët kanë për qëllim dhe mision që brenda forumit të bëjnë realisht në ngritje profesionale dhe kështu me radhë ne kemi një politikë degraduese për të rinjt e cila detyron të ri të migrojnë. Dhe andaj ka ardhë edhe si problem që ne duhet pa tjetër të ndërmarim dhe shka ky problem na ka sjell zgjidhjen forumin rinor shqiptar. Po, do flasim pastaj edhe për gjërat e tjera, por cilët janë iniciuesit ose themeluesit të këtij forumi? Atëherë, ne kemi qenë këtu para prakisht vite me radhë në emisionin tuaj dhe kemi bisedu edhe mbi organizata tjera cilët kena pas, sidomos Unionin e Nxënësve Shqiptar. Ne kemi pas dikur plane që pas 50-vjetorit jubilar të Unionit të hapim një organizat pak më të madhe, mirë po realisht ne nuk mund t'i ndjekim saktësisht fenomenet, se sa do zgjasin, si do zgjasin, a do t'jen edhe më dominues e kështu me radhë, edhe tash erdhëm në një përfundim, në një konkluz gjithës bashku, se ne duhet ndërmarim masa, sepse nuk jemi më nxënës, mirë po jemi student dhe se statusi ynë rrezikohet tashmë, se ku do të përfundojmë të ardhme, si do të kyqemi, do të veprojmë bashkarisht, apo do të duhet realisht bëhemi pak më tepër individualisht, se cilim organizatën e vetë, kështu me radhë. Edhe thash, kemi qenë në një udhtim drejt Shqipërisë dhe kemi pru një konkluz bashku me Ariton Ramën dhe Jasir Hasanin, se ne ose Unionin duhet shëndrohet në organizat më të madhe, ose duhet hapim një organizat pak më të madhe se Unionin dhe Unionin të atrashëgojmë generatave tashme. Kështu që ne e pam tarësishme, punimet kanë fillu gati se një vit dhe tash jemi më në fazën përfundimtare, ku jemi në themelim dhe kuptohet që avant tjetër do ndahet edhe kuvendi i parë, ku atë do ndahen realisht resurse, ato sektoret, themi kështu me radhë, dhe të tregohen resurset, se cilat janë ato burime, se si ne do t'i shfryzëm, e kështu me radhë, dhe thonë iniciues janë Jasir Hasani, Enis Miftari dhe Ariton Ramë. Pa, po si erdhi të themi bashkëpunimi në mes jush? Ju me siguri keni qenë shok, por jo rastësisht keni vendosur për të formuar një forum. Ndoshta ne gjithë diskutojmë hapur dhe themi se rrjetet sociale kanë negativitetin e tyre, por pa dyshim se ata na kanë sjellë edhe një pozitivitet. Unë nuk mund ta njoj asesi Jasirin nëse nuk do t'i shakyç në sektorin civil, apo edhe Aritonin, por me anë të rrjeteve sociale dhe me anë të ojëqeve tjera, rritëm të njojmë një tjetërin dhe pamë se ne kemi një, jo vetëm një balafacim idesh, por realisht mund të cilim edhe konkluzat për bashkëta, pa marë parasysh dhe me thonë duke mos pas zili asesi për një tjetërin respekt, tolerancë dhe shurin në këtë tre këndësh, edhe rritëm në atë konkluz që do duhet ta themelën. Falë rjetëve sociale, thamë, Unioni, më pas taj nga bëri bashkë, takimi në Shqipëri, ajo, aj projekt, do me thonë, për kombin, i cili ishte traditor në Shqipëri, edhe sjellëm konkluzë se po, ne do t'i konkretizojmë hapat dhe të vazhdojmë të punojmë në teren për ta arritë këtë qëllim. Po, në fakt, Shkupi i Gostivari dhe kjo është një gëshetim shumë i bukur i këtyre qyteteve, por nuk dhe të kishte qenë ke gjithë e Tetovën të kishit në këtë mes. Po, pa dyshim, sepse Tetova është qyteti universiteteve dhe ne kemi fillu dhe bashkëpunojmë shumë me profesorët cilët janë në Universitetin e Evropës Juglindore dhe Universitetin Shtetëror të Tetovës. Pa dyshim që ne kemi edhe një grup këshiltarës të cilët do t'jenë në kuvendin e parë themelues të forumit dhe pa dyshim që ne i marim ato sugjerime, këshilla nga profesorët, sidomos universitarë, cilët janë realisht dietarët e këti kombi, do kisha thonë, për një numër nga ta, duke bë pak selektime, dhe kështu që ata edhe thirrjen mbi themelimin e forumit e kanë shpërndajt me grupet studentore, dhe unë i falenderoj para prakisht për gjestin e bë,
dhe këtu kemi edhe student nga Tetova dhe më vjen mirë realisht që jo vetëm nga Tetova, po janë përfshirë gjitha qytetet. Kemi Kumanov, kemi Shkup, Tetov, Gostivar, Struk dhe është më mira e mësë mirës kur kemi habitemi ne, sepse kemi pa që ka aplikime për tjenë antar të forumit në tarën nga Tirana, Prishtina, Mitrovica, Gjilani, e kështu me radhë. Po, nuk do të arrojmë se ne do të kemi edhe pjesë e këshillit dhe edhe studentë cilët janë nga Lugina e Prishtinës që studiojnë në Tetovë dhe Shkup. Në Maqedoni, pa. Por, do të ja pak të ndalim të çështja e përkrahjes. Ju përmendët profesorët, studentët, por sa ju kanë përkrahur dhe mbështetur të themi, juve si themeluës, fillimisht? Ne pa dyshim se kemi pas takime edhe me personalitetet tjera, përveç këtyre që janë profesorë, të nivelit më të lartë, po edhe me biznesmen, afarist të vendit, që kanë interes për të ndimu shëqërinë, nëse ata nuk mund të ndimojnë në mënyrë direkte, ato e ndimojnë në mënyrë indirekte në përmjet shëqatave. Doja të theksoj se kemi pas përkrahje edhe të organizatave cilat janë realisht me themeluës qiptarë, mirë po e njështë Maqedonisë, në tash nuk do të zbulej detaje se cilat janë, por që veprojnë në vendet Europës. Diaspora. Në fakt, kanë interes për të në mbështet, për të në dhënë resurse, por do doja të them se edhe institucionet lokale tash padalime fetare, që ofshin shqiptarë ortodoksa për shqiptarë musliman, po edhe nëse janë ato, do të thot, të ndonjë përkatsie politike realisht, kanë dalime politike, janë gatshëm për të ndimu në mënyrat ndryshme. Po, unë do të pak ndalim në atë që të themi një i ri ka parë tani emisionin. Qëfar, pse a i duhet të jetë pjesë e forumit tuaj? Atëherë, unë do doja tri tiftoj të jenë pjesë e forumit rinor shqiptarë, sepse është një qështje kurciale për tri të vendit tonë, që atë të jenë pjesë e forumit rinor shqiptarë. Ata do t'i ndimoj në ngritjen e tyre profesionale, fillimisht. Ndoshta ne si popullë realistit tri, te përmendojmë për çështje financiare, për ajo që mendoj se na duhet deri në moshë 30 vjeçare është eksperienca. Ne nuk mund bëjmë asgjë nëse nuk kemi eksperiencë, për ndryshe eksperienca shumë herë do t'na ndimon të që ne të mos shpenzojmë atë shumë. Dim t'i nga t'i ka hëzojmë tola tona. Kështu që tritë, cilët kanë afinitetet shumë të atjen pjesë e forumit rinor shqiptarë, sepse forumit rinor shqiptarë si koncept duket shumë i gjerë, mirë po për brenda ka edhe thëllësin më të madha, aty ku ndahen sektoret shumë të, kam dëmë thotë mbi 16 sektore, ku ato studentët e ekonomisë janë pjesë e ekonomisë, studentët e gazetarisë kanë departamentin e gazetarisë, studentët e shkencave politike kanë departament politikë, ato të sportit, të artit e këshume ra, që dhe të thotë se misioni dhe qëllimet, po edhe të rritë cilët kyqen kanë hapsirë të madhe për të promovu realisht, për të promovu shkatsit e tyra, për të fitu realisht shkatsit të reja, për të zhvillu edhe më tepër. Pra, do kisha thonë se me antë forumit ata, jo që emancipojnë vetëm, po edhe gjenerata ta është. Më mendoj se si që edukimi një fëmije fillon para 20 vite, dhe me thonë para se të linë, edhe kështu që ata edhe do t'jemi një generatje edhe si prinder shembul. Pra nda i ftoj që t'jenë, mos t'ngurojnë, dhe do t'i kisha lutë shuhaptazi, t'u ikin gjerave t'kota, serialeve, apo sidomos të janë tabu në kohën tonë, që duhet t'i thejmë, t'i është pjesë e sektorit civil, ne nuk kemi pse më vonë t'hymë debateve t'thela, se kush nga e t'një citetet Maqedoni është më te për e kyqën në sektor civil, dhe pse kyqën, andaj do t'i shaftu që t'ju ikin jetëve socialit, t'ju ikin realisht në te për kemi kafene, nuk them se duhet të mbyllën, për realisht duhet të shëndrohen në ledzimore ato kafene dhe debateve të kota, po t'i japim vendit ton një shembull, Balkani ka te për nevoj për një, jo vetëm për një mendje të hapur këshu si fjallë, në kështë a thënë, e hapur, por duhet thelsisht t'jenë bindur të rritë se duhet t'jemi me të vërtet hapur, ku aty, do me thënë, nënkuptojmë të ditur, të edukuar dhe të vedishëm, po edhe të vetë të përmbajtur, përshkak se Evropa dhe vendet si Slovenia, mendoj, apo si
Kroacia tashmë kanë edhe kanë hynë, janë pjesë e Bashkimit Evropian, po edhe po ecin përpara, ndërsa ne disi sikur kemi ngecur. Kemi ngecur numër 0 jemi dhe kështu që mendoj se ka mbetur i vetmi sektori civil ku trit mund ti ta gjejnë veten e tyre dhe ti zhvillojnë aftësitë e tyre. Po, sigurisht. Po cilët janë kriteret, le të themi, ose kushtet që duhet të ketë njëri për të qenë pjesë e forumit? Ne kërkojmë që pjesë e forumit rinor të jenë të rritë prej nga mosha 16 deri 28 vjeç, si kriteri parë. Si kriteri dytë, ata duhet të jenë nxënës të një shkolle të mesme apo të një institucioni më të lartë, pra në universitete, qofshin ata në para universitar apo pas universitar, apo edhe doktor shkencë me qenë, ne i mirë presim. Pa dyshim se respektohet kriteri parë i moshës. Dhe pa dyshim që nëse ato i përbëjnë këto dy kritere dhe ne i shohim se trit kanë dhe kriteri që do të kisha thënë është edhe bas, përveç moshës të cilet janë kuptojnë në gjithë organizat, të ketë motiv për punë, të ketë vullnet që t'i kontribuoj shoqërisë. Ne nuk kemi askush benefite personale si pjesë e forumit rinor, por jemi të angazhuar me të vërtetë që ta shohim shoqërinë tonë që do ecë përpara, që të rritë nuk do të mungojnë debateve televizive dhe këtë dëshirojmë që në vitet e ardhme ta nxisim që të rritë debatojmë për çështje të cilat u tangojnë të rive, sepse mediat shumë pak ndoshta i prekin, ndoshta e ka bërë edhe politika që nuk u jep të rive hapsirë, debatojnë për çështjet e tyre në media, në publik, në opinion e kështu me radhë. Dhe prandaj se tri duhet ta kenë atë vullnetin si kriteri tret i forumit rinor shqiptar dhe tjenë të gatshëm, dhe me thonë, ta kërkojnë diturin, tjenë vetë gjurmues të asaj diturie cila do të ishte tepër dobipruese për ata dhe nuk dhe realisht nuk do të ndjenin keq apo nuk do të kishin paragjykime ndaj njëri tjetër brenda forumit, po edhe në shoqësi. Pra, me anë duke qenë të angazhuar gjatë gjithë kohës, duke pas vullnet për punë, ata pa tjetër se do të arrinim suksesin së bashku edhe e plëtsojnë edhe këtë kriter. Ky është kriteri, unë personalisht e plëtsoj se është bazament për tecë për pa. Kur jemi këtu të qështja e kritereve dhe jeni tre themiluar dhe të tre jeni të gjinisë mashkullore, ka vajza në forumin të uaj? Po, ne tash në kuvendin e parë kemi edhe këshillin për verifikimin e mandateve e këshume e rafë, ku tre janë vajza. Dhe pa dyshim që edhe ne në sektoret tona mendojmë se duhet kemi vajza. Në hierarkinë e forumit është kryetari dhe dy nën kryetar. Pa dyshim që njëri nga nën kryetarët do të jetë femër. Ndoshta edhe sekretari, ndoshta edhe udhëheqës departamente, po se do të ketë femra dhe ne duhet angazhohemi që t'i themë paragjykimet, t'i themë këto tabu cilët nuk e lejojnë të ketë zhvillim dhe progres gjinia femrore në shoqërinë tonë dhe pa më dyshe se këto tabu, këto paragjykime, ndoshta kanë arritë që t'i sjellin edhe gjinin femrore tjetë më i ngurtë, realisht për para shoqërisë të shihet vetëm si vegël. Pra, unë mendoj se në gjitha organizatat, në gjitha institucionet, duhet që femra të ketë një rol bazë, për shkak se personalisht mendoj se femra është edhe themel i shoqërisë, po edhe i shtëpisë. Do kisha thënë që ne të ecim për para. Që nga ky moment, që në këtë emision, premtoj se do të kemi barazi gjinore. Ashtu, si që mërë vërtet i takon një shoqërie e cila do progres, pa marë parasysh dalime. Pa, flasim pak për Selin. Selin do e ketë në Shkup, sigurisht, forumi, por do të keni bashkëpunime edhe me qytetet tjera. Pa, ne vlerësojmë se forumi duhet të ketë Selin në Shkup. Shkupi për shqiptarët e kanë lënë pak jashtë, sidomos politike, dhe këtu do duhet të kontribuojmë që edhe të rritë shqiptarë në Shkup për alishtë ngritë, dhe Shkupi të kuptohet si një qendër dhe Dardanisë dikur, dhe pa dyshim që ne do t'jemi edhe në qytetet tjera, ne kemi plane afatgjate, cilët synojnë rënjëzimin, do kisha thënë, të forumit, edhe në vendet tjera, po kuptohet që Selia i takon
Shkupit, një qytet më i madh është, kuptohet, është kryeqyteti i Maqedonisë, dhe tashmë kemi edhe një universitet të ri, nuk do të harojmë Universitetin Nën Tereza, ku kemi tepër të ri, cilët është hapë edhe Universiteti Ballkanik, edhe aty kemi shumë shqiptar të ri, cilët do duhet të angazhohen në forumin rinor shqiptar. Po, Enis, në qofse ke shtosh diçka për në fundu një porosi në base në një apel për të gjithë të rinjët, profesorët universitarë? Po, apeli më i madhë të ishte që të rritë mos në gurojnë të në pjesë e forumin shqiptarë. Ata meritojnë shumë më shumë se kaq. Ne duhet të kuptojnë vendin tonë realisht si shtëpit tona. Pra, pronsit publike, prona publike është edhe jona. Pra, t'i kuptojmë ato që ne duhet t'i ngritim, t'i zhvillojmë. Ne duhet jemi ata cilët të edhe njerëzve më të lartë, realisht që në instanca më të lartë atë ju japim ide që si duhet zhvillohet vendi, sepse shpesh herë pushteti njeri unë e bën më arogant edhe më ignorant ndaj të tjerëve, sidomos ndaj shoqërisëve, ndaj se të rritë, duhet t'jenë forcë. Ne edhim që një pushteti frigohet atëherë kur të rinjë, kur studentet janë guximtarë dhe e për një revolucion, shëgjëri. E për realisht një revolucion, shpejt. Dhe për këtë duhet një guxim. Po, dhe për këtë duhet guxim, duhet pun, anda i kisha aftu edhe profesorët, edhe studentët, gjithë tjenë pjesë e forumit. Ne jemi të hapur të marim shila nga kush do të qoftë, dhe cilët ata i përgjigjen realisht ideologjisë tonë, dhe ne jemi të vedishëm se ka edhe nga ta që nuk e dëshirojnë ideologjin kontare, për të rritë për pa dëshim se kjo është misioni jonë dhe ne pa tjetër ta qojmë për para dhe tesë për para kjo ideologi cilët ne e kemi marë mbi supe dhe realisht e kemi trasheguar nga prinderit tanë sepse vlerësojmë se nuk ka gjë më qëtërejnë se kombi. Pa dëshim tash nëse dikujt nuk i pëlqen ideologia kontare, dalime dhe ju kisha thanë se janë modë dhe pa dëshim se duhet i kemi qartë lullet dhe tera, sigurisht. Enis, nuk do të kishte fjalë më të bukur për të përmbyllur këtë intervist. Unë ju përgëzoj për iniciativën që keni marrë ju si djemë të ri dhe të gjithë të rinjët cilët do t'ju bashkandite njuve. Ju uroj shumë suksese dhe shpresoj që të shihemi në premisionet e ardhshme kur do i promovojmë dhe sukseset tuaja. Faleminderit. Faleminderit shumë, faleminderit shumë për ftesën, faleminderit që gjithmonë si medium na keni mbështetur edhe kur kemi pas organizatën e kaluar dhe vlerësojmë se do të bashkëpunojmë gjithë departamentet me institucionet, qoftë mediume, shtëpit mediatike, e kështu në ra. Sigurisht e kemi për detyrë, për borçë, mbi gjitha. Faleminderit edhe njerë. Faleminderit e ju. Në ruar shikues ka qenë personaliteti edhe për ditën e sotme, ju vazhdojnë që ndroni me ne, ne do të rikthehemi në studio vetëm pas pak.